Një autobuz i linjës Liqeni Thatë Qendër, në pronësi të kompanisë Sara Trans në Tiranë, u doq pas mesnatë në vendin e parkimit të automjeteve pranë zonës së Liqenit. Ngjarja ndodhi në të gdhirë të mëngjesit të së hënës, kur persona të paidentifikuar dhe me maska i vun zjarrin autobuzit. Dyshohet se zjarrvënia ka qenë e qëllimshme. Pas marrjes së njoftimit, policia mbriti në vendin e ngjarjes për të nisur hetimet. Pronari i linjës autobuzëve Sajmir Dedja rrëfeu para një raport ngjarjen, ndërsa thotë se është kërcënuar nga dy shpunonjësit e tij. Autobuzi është djegur rreth orës 4 të mëngjesit, ka qenë roja, ka dalë dy persona me masa kanë ardhur nga krahu i poshtë. Ka dalë roja kanë nxjerr armën. I ka thonë mos u afro. Se të vramë ajo është tremën si zakonisht. Ka hyp lart, si duket e kanë hutë nga mrena të benzinën apo diona, ai ka dalë me vrap aty, ka lajmëru, ka marrë zjarr fikse të policisë. Ka ditë që janë kërcënuar dhe shantazhuar nga Nazmi Gurori dhe Ardian Tufa. Këto kanë qenë punonjësit e mi. Policia shoqëroi rojen e parkingut. Sipas dëshmisë së tij, të cilën një raport e mëson përmes burimeve nga policia, autobuzi me targa AA613GN në pronësi të Sajmir Dedjes është djegur nga dy persona, të cilët sipas rojes kanë qenë me maska. Ai thotë se ata kanë kërcënuar dhe më pas i kanë vënë flakën autobuzit. Policia po heton pistën e djegjes për shkak të konfliktit të konkurrencës me Sajmir Dedjes dhe ish-punonjësve të tij që sipas pronarit të linjës duan të marrin licencën e linjës autobuzëve që ai menaxhon. A një raport sjell pamjet e autobuzit i cili është thuajse i shkrumbuar pavarësisht ndërhyrjes së forcave të zjarrfikësve për të shuar flakët.